Sonde jam I gëzuar, po mos ulni, po jam I gëzuar, bile kam një lloj emocioni, të them drejtën, sepse fare rastisht, jo për meritën time, ata janë në Shqipëri për në fakt për një punë në tyre, për biznesin e tyre, po një njeri që I shoqëron, pra një përfaqësues shqiptar që I shoqëron, më bërin deri të kem në studio, ata do jenë në Shqipëri për ca ditë, sepse do shkojnë në Sarandë, diku në një zonë shumë pranë Sarandës, për të xhiruar një film. Për herë të parë në jetën e tyre dhe në karrierën e tyre ata luajnë së bashku zonja zotëri. Ju bëj me dije, ndoshta keni parë të gjithë në Instagram, Facebook, ku dhe në rrjetet sociale diare. Ledio, Çeri, Sofia kanë punuar tashmë vetëm pak para emisionit dhe I kanë hedhur lajmin, por për të gjithë ju që si përdorni rrjetet sociale diare si puna ime, ju njoftoj se sonte në këtë studio, unë do të jem me dy yjet botror të kinemas zonja zotëri, që shumë për jush I adhurojnë, osa shumë. Ata janë dy aktorë anglezë që kanë portretizuar personazhet më të dashur të filmave aksion në të gjithë botën. I pari, mbani veten, mbani frymën miq, do thoshe Shako Hoxha. I pari është agenti më I famshëm I shërbimeve sekrete britanike, që prej gjysmë shekulli dhe është rrethuar gjithnjë nga femra seksi. Karakteri I tij është interpretuar ndër vite nga aktorët më të njohur botror sonte në studio. Ai do vi dhe për të promovuar filmin e ti më të ri, të cilin për e gjiron, dhe fakt është I produksion në Gjerman, dhe kjo është qudia e madhe, për ju të gjithë e njifni si, do të them pas pak, a I nuk vjen vetëm, a I vjen së bashku me një aktor tjetër, nuk e di se sa shok janë në jetë, nuk e di se kur janë njohur në jetë në tyre, por ja që për herë të parë ata bëhen bashkë për të luajtur në këtë film, ku një pjesë e vogël xhirimi do bëhet në Sarandë, ecë merr vesh produksioni Gjerman, produksioni Gjerman ka vendosur të jetë kështu. I forti I dytë që pritet të vi në studio sonte, bashku me kolegun e ti një si protagonist në sagën e filmave dhe Transporter dhe Mercenarët e Sylvester Stallones. Shumë për ju e njohin nga seritë Fast and Furious apo Fast and... si? Furious, po se unë zi anglisht ju e dini. Ftoj në studio me brohorimat e publiku dhe tuajat në shpia mi bindu, nuk e besoni, asu se besoni që janë këtu, dy super yje të kinemas botërore aktuale. Daniel Craig ose James Bond 007 dhe Jason Statham. Jason Statham dhe Daniel Craig 007 I pasën James Bond. Ja, Ledio ka disa foto. A Ledio, mund të shohim në një foto që gjatë gjyre së bashku të filmin e produksion Gjerman. Dhe do gja në studio për qepin të e tyre, po. Rastisht të studio në tjetë, s'ka vasin veri shikojni. Një nga foto që është bërë nga produksion Gjerman, për të promovuar filmin e tyre më të ri, që një pjesë të cilit do gjirohet në Saran, zërë e zëtë ri. Qërë, kjo meriton sonte një super, super big up shikojni. Jason Statham edhe Daniel Craig zë zëtërinë, po parë. E, how are you? I don't speak English, but I understand a little bit. Yes, how are you, yes, Jason? Of course. I'm fine, Arian. Daniel? Fine, thank you. E, unë dhe themi gjithë sot, për e dhe parë zë zëtërinë jetën tuaj, këta dy anglo-saxon, këta dy njëre si flasin anglisht, dy aktorë të më dhejnë botëror, e bësën të dhejnë të dhejnë të flasin gjermanisht, që do thonë ju? Po sepse produksioni I filmit është gjerman dhe ata për herë të parë detyrohen nëpërmjet kontratës që duhet të jetë shumë e majme, që promot e filmit që do bëjnë për botë, po që rastisht po I bëjnë edhe zonë Lelir sonte në Shqipëri, do të I bëjnë në gjuhën gjermane. Një gjermanishte që ata flasin pak, e kanë mësuar sepse kanë punuar shumë në Gjermani, që në rinin e tyre, që në hapët e parë si aktor, dhe sonte do flasin gjermanisht me një përkthyes që pritet të vinë nga çast në çast. Por çudi e madhe është kur më thash që do jemi sonte në emision dhe është kënaqësi e madhe që do ju kem këtu. Edhe Jason, edhe Daniel më shprehën dëshirën e çuditshme, një dëshirë çuditshme edhe misterioze, më thanë, a mund të vim, po ndërkohë të asistojmë në një debat politik. Pyetën nuk e besova, thashë vetë, sigurisht ma përkthen dhe përkthysi, që do dëgjoni tani. Thashë vetë, po patjetër, po mos mërziteni. Ishin kurioz të dëgjoni debat politik. Nuk e di, e kemi përkthysin në linjë, Ledio? Përkthysin, dëgjon?
Po, po. Më dëgjon përkthyesi? Po, po. Po. Atëre, nuk e di, a arritet të përkthesh në gjë nga këto që thash unë? Po si jo. E ke përkthyesin nga gjermanishtja, zoja zotrin, sepse e pa këta do flasin gjermanisht, por ti thua për të mua shqip, sigurisht është shqiptar, do të përkthej nga gjermanishtja në shqip. Unë do filloj më një herë, po ndërkohë do doja, a jeni gati që të filloj debat politik dhe pastaj të flasim bashkë për filmin tuaj të ri? Jason Statham dhe Daniel Craig. A jeni gata? A jeni gati që të fillojmë me debatin politik? Yes. Okay. Thank you very much. Ora është 22:16 minuta, zonja zotin, për të thënë që kjo emision është live. Çdo të premte këtu në Klan nga ora 21:00 deri pas mesnatës. Jam në studio me mikun tim të vjetëve të emisionit tashmë, Arjan Curi, polemist, filozof, teolog dhe jurist për qefin e tij, ndërkohë që dua Arjan të ftoj dy personazhe para se të fillojmë me do të fillojmë njëherë me Jason Statham. Unë dita them Statham. Dhe James Bondi që kemi në studio zonë azaj, për gjithë fishën bëri tani thoni çfarë kanë ardhur çani këta dy gigantët? E vë sigurisht rastisht kanë ardhur, unë nuk ju gënjej asnjëherë, kanë punuar asnjë ditë për të pasur në studio. Do xhiron një film në Saran dhe producenti shqiptar që është thua, po fajsusi producenti gjerman që është shqiptar këtu në Shqipëri, më tha çan e njifja, më tha çan a do të sjell në emision, i thash pse jo. Ja ku janë, kujdes çer Jason Statham dhe Daniel Craig në një film së bashku për herë të parë, një nga shërgjirimet e vogla, do jetë Saranda pas pak ditësh me një big up dhe duat rogiti nga publik. Edhe interesante është që sonë të përre të pasën e zotri, do t'i gjoni këta dy anglisht folës, bë të flasin të flasin gjermanisht, sepse produksioni i filmit është gjerman dhe i ndalon me ata në mënyrë kategorike të flasin anglisht. Do flasin vetëm gjermanisht dhe ne kemi një përkthyes nga gjermanishtja mbrapa kuintave. Në fakt, është i kënaqësi që ju kam këtu në studio Daniel dhe Jason. Unë dua që ju të më thoni dy fjalë, a jeni, Jason, ti ke ndëruar gjithmonë që ti jesh, që të luash rolin e James Bondit, ke pas ka qenë bile, ka thënë për intervista shpesh që ëndra ime ka qenë të jem James Bondi, por nuk e arritë asnjëherë. Jam kurioz të di, Jason, pse ke dashur të jesh gjithmonë në rolin që luan Daniel Craig, që luan James Bond, ndërkohë që ti vetë Jason i rrethuar nga supermodelën jetën tënde, ka pas supermodele, superfemra, të gjitha këto, ti je një aktor super i njohur tashmë me filmat që ke bërë në klasë Stallone etj. Transporter, të gjitha këto Fast and Furious etj. Që si të them anglisht pyet, ha? Dhe tani jam kurioz të di, pse kjo dëshirë për të qenë... Me më kujtjes më saro të flasë gjermanisht, Jason. Kontrata detyron filmin produksion gjerman. Pse kjo dëshirë për të bërë 007? Jason, ma thu e shkurtimisht fare, me pak fjalë. Gjermanisht e atyre nuk është dhe aqet mirë, po janë detyruar nga kontrata të flasë gjermanisht. Ich wollte in die Rolle von James Bond auch eine kleinig wenig Rolle bekommen. Po, Visi, përkthyesi që na dhe çfarë tha, lutem Vis, shkurtimisht. Unë kam dashur gjithmonë ta luaj James Bondin, se kam pas idh. Dhe tani kam mbetur peng apo jo që nuk e luan dot. Jam kurioz ta di, Jason, ti ke kohë që njifesh me, ju s'keni luajtur asnjëherë në film bashkë, tani për të parë do luajnë këtë film që do xhirohet, një pjesë e filmit do xhirohet në Saran, ky produksion gjerman. A njifeni në jetën e tjetër, pra në jetën reale, njifeni me Danielin apo keni vite që njifeni me njëri tjetrin? Ja. Po. Jeni miq në jetën e vërtet? Pra në jetën përtej kinemas? Ja. Edhe jeni të dy anglezë apo jo? Po. Nuk flasni shumë të janë aksionëve. James Bond, ose edhe emrin e vërtet Daniel Craig, kënaqësi që ju kam në studio dhe ju gjithashtu. Më thonë Daniel Craig, a jeni i mërzitur? Kam dëgjuar që në filmin e radhës, në, së thuash, në,
në filmin e radhës 007, sepse vazhdon saga e 007. Po gjirohet tani, do dalë vitin tjetër. Ka dalë lafe që James, që ti Daniel Craig, ky është filmi fundi që ti luan në rolin e 007-s, pra të Mr. Bondit, James Bond. Sepse do zvëndsohesh nga një femër, është e vërtet kjo gjë? Dhe nëse po, a je i mërzitur? Kështu thonë që do bëhet femër James Bondi i jarëshëm? Po. 007. I don't have. A, nuk ka përkëfim, mos. Mr. Bond? Ke probleme me përkëfimin ndërko? Mr. Bond? Mr. Bond? A, bis. Ist es wirklich, dass deine Serienfilm das letzte ist? Und ist es wahr, dass die nächste Darsteller von 007 eine Frau ist? Tut es Ihnen leid, dass der nächste Bond von einer Frau dargestellt wird? Ja, es ist der letzte Bond, Bond 25. Und Frau oder Mann, der nächste wird es sicher genauso gut machen wie ich. Qa thot Viso? Po, është e vërtet se është filmimi fundit dhe është e vërtet se do të luhet nga një femër dhe me siguri edhe ajo do të luhet mirë. A, dakord. A je mërzitu, Daniel? Daniel Craig, je mërzitu që s'do jesh më James Bond i famshëm? Po, do ketë rolet tjera. Pa tjetë, po, Daniel Craig 007. 007, po. Është rol... Legend. Sind Sie traurig? Sind Sie traurig, dass Sie in den nächsten Film nicht spielen sollen? Ky është problemi gjithmonë kur jo vetëm përkthimi, po edhe kur aktorët janë anglisë tani do të flasin gjermanisht, kupton, është një problem shumë i madh. Zënja zotë, kërkojmë dijes për këtë. Po Daniel. Nein. Es gibt andere Projekte noch und auf die ich mich dann vorbereiten werde. Jo, pasi që edhe aktorja tjetër do t'a luaj më mirë se unë, me siguri. Do të gjitje, bravo. Do të gjitje për të një të të gjitje. Me qëra fjala, pyetja fundit, para se më thoni diçka për filmin që po luani, Jason po fillojnë nga ty, po është një të pyetje edhe për Danielin, si u duk Shqipëria? Si u duk Tirana, se nuk e di keni shkuar në Saran, po akoma besa se të shkoni nesër ose pas nesër, për gjiruar të pjetë. Si u duk Tirana, Jason Statham? Avis, shpejt e shpejt për këthimin plak. Jason, hatë sin ti Albanin gefallen, oda di Tirana? Ja, sehr positiv. Po, shumë pozitiv. Di menschen. Njerëzit shumë të mirë. Und legende, Gjergj Kastriot Skanderbeg. Dhe legendat si Gjergj Kastrioti Skanderbeg. E digjoj nga curja, mi bjude, po më ndërkoj një. Pse, e njifni, e keni digjoj legendën e Skanderbeg, apo jo, Gjergj? Kenen si ti legende fun Gjergj Kastrioti? Bevor ich nach Albanien gekommen bin, habe ich mich informiert. Para se të vi në Shqipëri, jam informuar lidhur me legjendën e juaj. Studioj këta historit, kur realizon një film në një vënd, nuk e di tani mbasi subjekti është dhe përnoj një mafje shqiptare, se nuk e di si ta se thonë. E studioj një historin e vëndit, erojnë, karakterin e popujve, e kanë pjesë të përgatitjes të tyre. Për lezeshëm fjane, kur vendoj që i kam në studio të dytë. Daniel Craig, 007, më thuaj dy fjalë për Shqipërinë. Kështë e majnuar në njerë që do vijes bashku me miku në tënë Jason Statham në Shqipëri për të luatur një rol? Daniel. Për të luatur një rol së bashku? Daniel. Ja, ledjo ka dhe fotot. Sag me ein bisschen über den Albanien. Würden Sie mit euren Freund Jason hier einmal drehen? Ja. Po? In Saranda. Në Sarand, po? Po, në Sarand. Wir haben in Saranda vor... nächsten Film einen kurzen Ausschnitt in Saranda zu drehen. Po, kemi në plan që një pjesë të filmit do ta xhirojmë në Sarandë. Flasin mirë gjermanisht, pyeton kur e më thon. Janë aktorat, aktorët janë. Para se të më thoni se për çfarë bëhet fjalë filmi. Tani është momenti, zonë zotrinj, ju jeni pafund, do të jeni shumë. Unë nuk kam mundësi, po të jeni shumë. Jeni pafund
që mbi 97% mesazhe që lexoja gjatë kohës që ishin në fakt që kishim dëprerjet e emisionit, Devis dhe Vask dhe Arjan, po lexoja mesazhet, ishin mbi 95% të njerëzve e kanë besuar që në fakt kjo që kemi bërë deri tani me dy personazhet e famshëm që kam në studio ishte e vërtet. Ndërkohë ka një 5% që ka dyshuar. Nuk kam të thash këtë gjë. Po po. Dhe në fakt tani duhet të thënë e vërteta, dy personazhe që kam në studio zonja zotri. Apo ta them unë apo e thua ti Ledi, jo ke dy foto më duket. A Ledi jo? Si ty është ajo kur sheri? Ke dy foto për të krahasuar? Po, po. Jepi Ledi jo. I ke të dy besoj, ke dhe Danielin, ke dhe... Po. Dhe Jason. Jepi Ledi jo. Arda, ade. Gjeni ju lutem, cili është Jason Statham i vërtet? Është A-ja apo B-ja? Gjeni tani dhe përgjigjuni në rrjetet sociale djare, ose në salarin tim, 068-20-02-868. Kush është Jason Statham i vërtet? Foto A apo foto B? Përgjigjuni tani, ndërkohë që në studio unë jam, kujdes shërë, me dublerin, dubleri thonë Andej, këte i themi Sozi, me Sozin e papar, ja, në falpe. Tani gjeni kush është Daniel Craig i vërtet, është Daniel Craig A, të foto A, apo të foto B. Unë për vete kam vështi dhe gjej, kush është i vërteti, dhe kush është Sozia. Përgjigjuni në 068-20-02-868, ose në rrjetet sociale djare, Facebook, Instagram, gjithandej ku të keni mundësi, ku shikoni zonë e lirë, zonë e lirë, pikale, ja filluan, pytën filluan, shive që bretë. Janë lezeshëm njerëz, pra ndaj i dua, sepse i ndjek, prej 7 djetës dhe më ndjekin, sori, shive. Shive si hapen, Devis, shive si vinë. Vazhdoni, sepse mesazhet tua do bëhen publike shumë shpejt, zëja zotrin në një libër, së shpejti. Pristë të më mbyllë, ja ku është, shikoja. Vazhdo njerëzit pa fund dhe i përgjigjen kësaj pyetje thjesht, njerëzit duan gjëra thjeshta turi se janë lodhur shumë në jetë. Për shembull, këto i argëtojnë shumë dhe i mbajnë gjallë. Kush është? Ja ku janë live zonja zotri, ë, i pari e ti që ngatrove. Në kafje. Po ngatrove në kafje, ngjelle them vetëm mos pash 007 në vërtetë edhe Vaskës. Ja ku je ti kur isha jeri thash. E po qeshte Vaska. Na urdhë. Na urdhë. Aja po bëja zonja zotri, urdhë shitet turi. Ku je Ledi? Pra populli e do këtu dhe sondajë. A? Sigurisht. Dhe përgjigjet. Është interaktive kjo që po bëndi tani. Ja, si përgjigja njëzë dhe të një është moment magjik. Ishtë moment magjik live. Në kam shumë qeftë moment dhe të thuri. Të bëndë, e... asë sekund nuk është. A, dhe, asë sekund. Këtu e ndje që jemi gjallë. Gjusëm sekund, ja. Thuri, kishë momenti që e ndje që jemi alive. Thash mirë? Alive, pa. Alive. Pa, par, pa. Shife, shife. Jemi alive, zonja zotrin, ora në këto momente i poflasim, është 22:30 minuta fiks, jemi alive. Jo, mos i bini telefonit, ju lutem, sepse më prishni komplet mesazhet, mos i bini telefonit, ose ndryshe do, ja. Ah, filluan të bjen telefonit, pyta. Se ka dhe idiot shumë që duan të aprishni këtë moment në gjika. Ka dhe shumë idiot nërko, shiko, ja. Ku jere dhjo, po? Ja, shi, e shikoni telefonit, shikoni të numur, ta mi mbrapsh, prit ja të goj njëzit. Ledi, afroj të ta ma një mbrapsh të numur, ej. No, se vine mesaj në dërkohë që numër në të shohë. Shihe. A tjeri, Ledjo. Shënëni të numër të këti idioti që i bje zires, që ta minim brapsh dhe ta të shmëndi gjithë natën, të stojile njerës dhe të shënë mesajë. Shikoni. Ky është momenti, aja po bëja zërë zë tri, gjeni kush është Jason Statham i vërtet, dhe kush është... Nga Gjermania, apo jo? Nga është 022 nga Gjermania? Nuk e gjitha janë la, po këta zëdi bjen telefonit e se nuk kanë të dreti bjen. Nga Gjermania, po i bjen. Momenti bukur, atë thuri? Shtë moment fantastik. Ndërko, farendero jashtë masë, me duat rokitje, zëja zotri, dy sozit e James Bondit, pra, të Daniel Craigut, dhe të Jason Statham. Jason Statham është një shqiptar që ka lindur në Berlin dhe që quhet Besnik Tafallari, ndërsa Daniel Craigu është një austriak, shoku i Besnikut, në sot sozia e 007-ës. Max Freil? Freisl. Freisl. Dua të rëgjitje big up. Dhe së zhjitë të papaj.
para se të ikni më thoni vetëm dy fjalë, besnik ti flet shqip, edhe pse ke lindur në Berlin, unë do të flas gardal që ti më kupton. Në Stuttgart, të Gjermanisë. Ke lindur në Stuttgart, të Gjermanisë, sepse prindit e tu ikën nga Kosova, ka pas probleme me regjimin atko apo jo? Atko po. Me regjimin serb, u detyruan të ikni dhe ti ke lindur në Stuttgart, të Gjermanisë. Jeta jote në fakt ka qenë në Gjermani, ti ke ardhur e pasere në Kosovë? Ke ardhur e pasere në Kosovë? Ke ardhur në Kosovë? Shpesh e ke vizituar Kosovën? Pas luftës ke ardhur. Po jeta jote ka qenë më shumë në Gjermani, shkollimi yt e të gjitha. Atje kam lindë. Ndërkohë do më thuash diçka për Maxin, do më thuash diçka për Maxin, për jetën e Maxit, si e ke njohur etj etj për publikun shqiptar. Po Maxin e kam njohur në Vienë, në këtë pranverë, do më thënë, kemi bërë një reklam bashkë, dhe kështu në ka lidhë miqësia, do më thënë. Tani, si ka mundësi Max, para se të kaloj të Jasoni, se ledje ka gati atë reklamë, si kërish kemi hequr logën e reklamë, se nuk në lejohet, që ka luetur të dytë dhe shikoni, si ka mundësi Max, Frajs, si ka mundësi që të që një gjanë ka që shumë Daniel Craig-u, 007, James Bond-i, si ka mundësi? Shka ke bërë, Max? Si ke lindur këshu? Dhe këtu të kërkoja ndimën e Curit, edhe se Curi nuk është antropolog, apo ndimën e kution të Devisit, apo të Vaskës Maf, Bilbilit të Përmetit, që më ka arë sonte në studio pas titkave të Ivanka, sepse e u bëse pep që të vinte Vaska. Roft Ivanka. A Daniel, më thuaj, Daniel, dhe më thënë e Max, më thuaj. Si ka mundësi që një gjanë ka i shumë? Një pyetje, e njëta pyetje është edhe për ty. Edhe për ty, besnik. Vikontës të stilëzu indi osist, visu zogi boa në dhe vaske nga apë. Këtë e kocë në shmerclos, të si skutu bazetës. I vajs në të vë unëse, vrekt hëmë në gjemajnë me në fata. Po thot nuk e di, mund më kënë e kemi një babë bashkë. Aba, jo. Një babë, të sejtë zëtë. E në launit e në tuë. Natura, po thot. Ose është natura, thjeshtë? Ose është natura, po. Po ti flokët për shumë, flokët ti ke bërë si aji më vonë, se nuk është e ke këto flokë originale, apo jo? I ke qethur si aji? Asë di harë asë në gëshnitën, vi e? Ja. Që thotë besnik? Po, i ka prej flokët si aji aktori angles, Daniel Craig. Më thuaj, Max, ti si austriak që je, qëfar ke fituar në jetën tënde nga fakti që je sozia e një super aktori, e një super legende, si që është 007, Daniel Craig? Was hast du bis jetzt gewonnen, dass du so eine optische Erscheinung hast wie er? James Bond. Dass du aussiehst so wie er? Puh, gewonnen? Gar nichts. Asgjë? Ja, man se afut këtë, ja, s'ka mundi. Faktisht jeni këtu sot dhe që do gjeroni vërtet një film në Saran, do dy bashkë. Êshtë një arritje, apo jo? Der glaubt es nicht, dass du nicht irgendwie jetzt daraus was... Er sagt wegen dem Film, wir machen ja einen Film in Saranda. Also ja, es ist schon ein Vorteil, wenn man einen Star ähnlich sieht. Wenn man einen Film dreht, geht es leichter, dann den Film zu drehen für Sponsoren etc., als wenn man niemanden ähnlich sieht. Sagt man das nicht? Po thot, ësht normal, knatësi e madhe me përëngja ati aktorit. Po dhe kemi edhe shonës të dëmë thënë matë mirë me pas sponsor për këtë filmin që do të angjerojmë në vendet Evropës. Ku një pjesës e Shqipëria? Në falë se kam një në Gjermani dhe Shqipën nuk e flasë aqë kështu që është duhet. Nuk duhet mbaj dhe shumë, sepse tani është momenti që t'yre të lirë dhe falenderoj jashmase për këtë pjesë që qëndruat, po jam kurios të di, këtë film që i dëluan e atje Gjesën, është një film, është një produksion shqiptaro-gjermana, po është vetëm Gjerman, austriak? E frikt... Jo, është pyti dhe për ty, Ja. Austriak. Austriak, po. Und noch mit deutscher Mitwirkung. Edhe produksioni Gjerman, po. Bukur. Dhe tani në këtë film, ju dëluan një rolet e James Bondi dhe ti dëluash një rol si James Staffan, apo ja? Jo, Arja. Nuk ka lidhje. Na, do më thënë, nuk kemi pun me dublusat. A, nuk keni pun me dublusat? Ja, nuk kemi. Na do të luim rolin une si besnik Tafalari dhe shokuim Max Schreisel. Me këtë veshje, me këtë fëtyr? Me këtë, po... Po, po, do kërëja një keshë këtim, njërëzit. Po, do kërëja një keshë këtim. Po, mërë Arjan. Do thënë, na jemi aktor kryesor dhe do të luim... Une e luj karakterin e shqiptarit. Edhe është film aksion? Action, po. Po, nuk ka asë një referencë, asë me James Stathonin? Absolut, jo. Asë me 007-ën? Ledjo. A kemi në një gjithë për të kryuar një ide, apo jo?
Çka keni plak? Shpejt e shpejt. Kemi imazhet e spotit që kanë prodhuar po. Jepi ta shoh. A imazhet po, pasi ishte video. Jepi radio? Video. Si na bëjo? Po, kemi dhe një tjetër, po. I jemi vlak. Papara, njëri shqiptarët e dhe otrak të Jason Statham dhe 007 ose dhe Daniel Craig, po, James Bond. Një da farë, unë nuk e di kur do dali filmi juaj, do besoj një ti do dali në krema, po jo? Po arjan jenë e pregaditjet dhe planet për vitin 2020. Nuk e kemi njerë fix, po në fillim të viti tjetër, do më thonë. Bukur shumë. Do t'ja nisim. E, unë kënaqja shumë që kisha në studio. Faleminderit edhe neve, po na vjen shumë kënaqësi me kënë pjesën e këtë emisionin tuaj, Arjan. Jeni mirë pritur sa që doni. Faleminderit shumë. Sa ke nevojë të vini te unë. Faleminderit. E përcjellim të dy me Duat Rokitje edhe muzikë zonë zotëri. Të papash. Mos pini vera, jo kam thënë që në derë. Është shpreha Gimzeqos, bravo Gimzeqo, mos pini vera. Vera, vera, nga korsha i dheut, në shumë si thonë vera. Ja, është i qeshë devisi, për sigurisht. Bia është ujë vërtet mineral, si pas standartit, sepse jo çdo ujë natyral është mineral. Ujë duhet jetë një vlerë e shtuar për trupin tuaj, zgjidhni ujë të pasur minerale. Be healthy, mos pini vera, bravo Gimzeqo, bravo ATZ. Me gjëra vjallet e kasrati grupo për etnami, zëmën e zotri. E Autostar Albania, forma më madhështore e suksesit, dimensione kreci shtereja, interior luksoz, sistemi fundit, MBUX, Mercedes-Benz, user experience, shikohen i shtaterle, luksi papar, gëlejere, kam britu në Shqipëri. E Autostar Albania e gjeni, ka strati grup në autostrad, për ju që preferoni një SUV, Volistrad, pak më të vogël, GLC është një zgjedhje ideale, nëse jetë ti që do të dukesh, do shkosh do kapësh, një GLC coupe, një kombinim perfekt i modeleve SUV me coupe, modele të reja janë fantastike, luks teknologjive dhe parë, kastrati i munëson, blere direkte, mundësi financimi dhe shumë avantajë e tjera. Bëjni një shëtitje dhe prekni nga hapër të mërkulli, shkoni bëjni test drive të Mercedes-Benz.